Mirë më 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 mishë. Sot u flasim për një fuqit madhe Europiane e cila është goditur më shumë se të tjerat nga e, lufta që po bëhet në Ukrajinë. Bëhet fjalë për Gjermaninë. Këshu nëse Ukrajina humbet rrëth 5 miliard euro në muaj dëme, Gjermania në këto momente që flasim ka pësuar një grob të madhe që ka e ka bërë që të qojë të stacionoj rrëth 200 miliard euro në luft kundër varfërisë dhe sindim për ndërmarit e saja. Gjermania është një krizë themi, shumë të madhe ekonomike përshka këtë gazit të saj, i cili vjen nga Rusia dhe dihet që në kushtet e embargos është blokuar furnizimi me gaz të mirë dhe të lirë nga Rusia. Në këto momente që flasim, gazi vjen me anje dhe është gazi lëngshëm i cili komandohet nga Amerikanët. Ajo që është problem është sepse ka qëmimin e shtrejnë. Shpesh shkonë deri në tre gazit rusë. Kjo ka goditur rënd industrinë Gjermane, e cila është një industri e cila bazohet në eksportet, është një vëndi cili ka një suficit eksportesh prej 4 dhe në 5%, një shëmbull i rallë kë në në botë, dhe për më tepër ka eksportet të teknologjisë së lartë, që ka e bëjnë që të ketë një treg të garantuar. Uh, po pëse ndodhë kjo? Në fakt, goditja që ju bë Nord Streamit ishte në një farë mënyre një goditja pikërisht ndaj një pakti Gjermano-Rus. Jo më kotë Polakët e, e quajtën goditja e paktit Molotov-Ribbentrop duke i bërë jehon paktit që dikur u bëmi midis ministrit të jashën të Stalinit dhe ati të Hitlerit, qka qoj në një ndarje të Polonisë. Uh, pse i kanë problem shtetet e bashkuara uh, këtë loja leance? Problemi është sepse uh, Amerikanët duon të ruajnë primatin e tyre, jo vetëm në Evropë, por edhe në Azi. Dhe për këtë, indruhen një aleance gjermani rusi Kinë. ku Gjermania ka parat dhe teknologjinë, Rusia ka lëndët e para, Kina ka numrin e njerëzve. Uh, momentalisht, uh, Amerika duke uh, koditur ga sielë si Nord Stream dhe me politikat e sankcioneve, në një farë mënyre, e kanë zjerë uh, jashtë loje paktin midis Gjermanisë dhe Rusisë. Pra ndaj, edhe kancelari Scholz uh, vrapoj të shkonte në kin në mënyrë uh, që të uh, jepte sigurime për sa i përket uh, aleansës së tyre, për sa i përket mardhënjeve ekonomike. Sëpse nëse do pëson të Gjermania dhe një goditje tjetër në tregun kinez, ku kanë investuar dhe themi industri të pararojës Gjermane, si që janë ato të ndërtimit të makinave, po jo vetëm, atere Gjermania me të përte do vihe një kriz të madhe ekonomike dhe do të agodiste. Por Gjermania kanë ndryshuar shumë në basë kësaj krizër vetë kancelari Scholz, i cili është nga radhët e social-demokratëve, ka nërmari një hapë të pa precedent. Gjermania stacionoj një 100 miliard euro për riarmatoqen e saj një kohë të shkurdur. Dhe jo pa qëllim. Gjermania është e vetë dishme që në bazë të sistemit financiar që jep një prioritet, pra euros, e cila duket sikur është bërë për Gjermanët, do të bëhet edhe një fuqi ushtarake. Në fakt, në zdo fuqi ekonomike, tenton që ta projektoj fuqin e saj jashtë vëndi dhe kjo bëhet në përmjet ushtris. A, se sukses me kjo rukët? Mbedet për të parë. Gjermania dy her ka tentuar që në vënd të soft power, pra në vënd të forësës së butë, ti imponohet botës me forësë, me dhunë dhe kjo dyher e ka quar në një goditje të të mershme. Në luftën e parë botrore, në praktë të saj, Gjermania ishte një fuqi që e kishte te i kaluar Anglin në disa aspekte ekonomike të rëndësishme, se që ishte prodhimi që livut apo i qymyrit, që është baza e industrisë të ndërtimit të makinave. Kjo i dha në një farë mënyre etjen që ajo të shtrihin në teritore, dhe të ullë të fuqin e... Uh, fuqin e, e shteteve të vjetra koloniale si Franca dhe Anglia. Kjo e qoj drejt një lufte, drejt një lufte e cila uh, ishte katastrofale për i Gjermaninë. Uh, Pasojat e saj, quen pasaj në ardhje në fuqit nazistve dhe në një uh, letemi riarmatosje të Gjermanisë. Në fakt, historianët e quajnë luftën e parë dhe të dytë botrore, si të njëtë në luft, një luft e cila ka në mes një armë 20 bjeqarë, sepse arsyët e shpërthimit të luftës ishin të njëta, si për të parën dhe për të dytën. Kjo qoj në një riarmatosje pra të Gjermanisë dhe në synimin e saj që prap ta shtrin të forësën e saja në përmjet dhunës. Gjermania nuk kënaqe me arritit e buta duke quar në Afrikë, në kolonitës filasishin preferuar nga anglezët ose nga francezët, duke quar edukatën e saj të mrekullushme dhe industrinë e saj të mrekullushme. Rajonet e kinës të cilat kanë qenë dominime gjermane gjatë periullave për para luftës e parë botrore, e dhe sot e kësaj dite janë ndë rajonet më të zhvilluara, sepse trashgojnë jo vetëm teknologjin e asaj kohë e cila tashmë është e vjetruar, por mbi të gjitha kulturën e punës gjermane. Por gjermanët nuk u kënaqën me këtë dhe shpërthyen luftën e dytë botërore. Këtë rrad shpagimi ishte akoma më i tmerrshëm. Gjermania la 20 milion të vrarë në këtë luftë, po ai sa bashkimi sovjetik, por asnjëri si përmend sepse uh, ishte një fuqi agresore gjithandaj. Gjermania në gjithashtu uh, humbi territore të pamata. Në qoftë se dikur shtrihej deri afer letonisë dhe lituanisë, ku uh, Kaliningradi i sotëm ishte uh, konikës i dikur shumë Gjermanë, ku Gjermania ishte e papreku në shumë teritorët të saja, ku gati kishte gjysmën e qekisë, ku kishte një pjesë të mirë në Jugoslavijë të banuar prej tyre, pra ishin teritorët të sidat banohesht nga Gjermanët, uh, Gjermania pësoj një humbjet të të mershme. Ve, uh, Pastaj nga kjo, si duket, ca burat mënqur si Adenaueri në zonë mësime dhe tentuan që të zhvillonin fuqin ekonomike Gjermane, të bëni Gjermanin një trasmetuese të paches në përbot. Dhejnë një farë masë e ja dollën, kemi mbasa Adenaueri të kancelartë më dhejnë si Vili Brandi, Helmut Kohli, ose edhe e fundit Angela Merkel, të cilët nuk ndollën kur nga përdorimi i forësës, nga përdorimi i dhunës, nga përdorimi i ushtrisë për ekspansionin e tyre ekonomikë. Mirë po, me sa duket, me sa duket, lufta në Ukrajinë është edhe një loj e fort e shtetet bashkuara për t'i treguar Gjermanisë që lideri i përëndimit do mbeten shtetet e bashkuara dhe e, kjo me sa duke do kaloj në përplasje që shpresojmë të jenë të heshtura. Me gjithë të Gjermania ka stacionuar e, një shumë e, të konsiderushme para ashtë për riarmatosin e saj. Mosarojmë që Gjermania provon e, armatim të cilësisë së parë, Gjermania provon tanke të shkëllqyër Leopard, e, provon avion luftarak të shkëllqyër, prodhonë nëndecet të shkëllqyra. Një pjesë e mirë e vëndëve të NATO-s janë të pajisur me nëndecet Gjermane, si Turqia, si Greqia, por edhe Izraeli, i si cili ka mundësi të peshkoj në dhe gjitha vëndet të ti aleate, por merë nëndecet Gjermane. Pra, ka një fuqi detare, toksore, dhe erore të kualitetit të parë. Gjermania ka problem me numër e ushtarve, për shumë momentalisht nuk harin që të gjej pilot për aviacionin e saj, por kjo është një një grove cila mund të mbushet, kolaj një qofë së dohe dhe shpara në këtë drejtim. Por, a do e efikase kjo? Ko ka të rëguar që fuqia angleze dhe fuqia amerikane kanë qenë për një periud dhe themi 200 vjetësare, ose më sakt që se Francis Drake mundi armatën spanyole kanë qënë një fuqit detare oceanike. Fuqia detare oceanike në këtë planetin që quhet tokë është ajo që përcakton se kush është zotrusi planetit. Koha ka të reguar që pa përpjekjeve në luftën e parë botrore në përmjetë në të kryzorë dhe në luftën e dytë botrore në përmjetë përdorimit të u botve, Gjermanët nuk ja dolin kur që të ishin një fuqi mbizotruse në detra. Ndërkohë, fuqia ushtarake, detare, e shtetët e bashkuar dhe e anglisë së bashku është e pa konkurushme si kur të mblidhen kundra gjithë shtetët e tjera të botës. Emira është që të gjendet e, një e mesme e përpjeshme, sepse vetë Gjermanët besojnë që në mosot nesë, në mosë në basë një vidi 2 vjetës, në basë 5 vjetës, do tjerë në gjendje prap të furnizohen me gazin rusë, me gazin e lirë dhe të mirë rusë, dhe gjithashtu të rihapen në Nord Streamet, gjithashtu të kenë nësi të furnizohen me lënë të parë nga Rusia. Mirë vë kjo mbedet për të parë. Amerikanët, me sa duket, janë trëmbur nga kjo rritje e Gjermanëve dhe kanë filluar të përdorin metodat të cilat shkojnë për te deklaratave dhe pakteve dy palqe. Duan të sigurohen që Gjermania nuk do lidhi një pak me Rusinë. Êshtë ditur që Gjermanët dhe Rusët nuk kanë një mardhënjë të mirë me së tyre, në sensin që nuk rrjedh gjak i mirë me tyre. Mirë po, kanë gjithashtu një objektiv të tyren të qartë strategjik. Kjo vjen që nga kodë që Rusia drejtohi nga perandor me prejardhje gjermanike, por edhe më vonë kanë ditur të bashkunojnë me njëri tjetrin për hatër të interesatur bashka. Shtetet e bashkuara pikrisht, kësa i të Dhe kjo ka qënë levizja të cila, e cila i ka bërë që, E, për momentin të veprojnë me dorë të fort, pra të e, ndërpresin gazin dhe gjithashtu të forsojnë alianca të cilat nuk është se janë e, fort, dasha mirë se në historiku nëtyrën e tyrë, në të shkuarën me Gjermanët ose me Rusët. Djetë që shetet bashkuara ende disponojnë fuqin atraktive, por gjithashtu edhe fuqin e aliancave për të izoluar kundështarët e tyre. E kanë bërë këtë me kinën, duke rrëthuar me një alians që fillon me Vietnamin, me Filipinet, me Japonin, me Korenë e Jugut, me Australinë dhe me Zelandën e re, duke e blokuar detin e kinën. Kjo vazhdojnë pastaj edhe me Rusin, ku ka pasur tentativa për momentin të pasukseshme, por që gjithësësi nuk është se Rusia është më e frikshme ndër këta tre, pre, tre shtete. Gjermania është vëndi i cili një farë mënyre i tërmë të shtetet e bashkuara dhe ka dërmarë hapa që ti tregojnë që për momentin nuk kemi ndërmën të tavim rrugë dhe kjo është vëndi që duhet të kesh në hartën botrore. A do ta kuptoj Gjermania këtë mesaj, a do ta zbatoj, A kanë zirë mësime nga dy luftra botrore? Kjo mbedhët për të parë. Problemi është që shpesher luftrat i hapin ata që luftën e urejnë dhe që pretendojnë për solidaritet mes proletarve, mes të vuet, për midis popujve të botës, pra socialdemokratët ose socialistët. Shpeshojmë që Scholz nuk është i kësaj tradite. Gjusësi, Gjermania është një histori e gjatë, 2000 vjeçare, që se thujën Romakët në pëllin e Teotoburgu, përstaj me perandorin e shenjtë Romake, që në fakt ishte perandoria 1000 vjeçare Gjermane, ato që e quajtë në i parë, raju i dytë ishte e që mund nga aleatët në luftën e parë botrore, raju i tretë ishte raju i të që që mund në luftën e dytë botrore, shfresojmë që nuk ju ka kërësua në mëndje për një raju të katërtë. Uh... Unë në mbyllje së gjithmonë ju rikujtoj që të bëheni pjesë e kanali tonë YouTube Dritare TV dhe gjithashtu të lini komentin të uajtë të didës me qënëse edhe në Gjermani kemi shumë emigrantë. Falem derit dhe natën e mirë.